Këto janë dy lloj sëmundjesh të cilat neve do të flasim në vijim dhe se si mund t'i kuroni ata nëpërmjet kurave të cilat doktori i realizon vetë pranë laboratorit të tij. Mirëmëngjes doktor edhe një herë, mirë se na erdha. Mirëmëngjes të dy bashkë. Sa e rëndësishme është sot flasim s'pari për sa i përket diabetit. Po, diabeti është një sëmundje shumë e rëndë, shumë hyn në sëmundjet e shekullit, siç janë edhe sëmundjet e tjera të rënda. Edhe janë mbi 500 milion njerëz në botë që vuajnë nga diabeti. Diabeti shkakton shumë shenja, jep shumë shqetësime, sidomos kaputje trupit, tharjet e gojës, debulesë të trupit, zverdhje të syve, probleme të zemrës, luate të tensionit, e tjerë me radhë, pra që në momente kur ajo shfaqet, merr një vrull dhe pacientin e raskapit, domethënë e plagështon shumë. Edhe për të parë dhe për të ekzaminuar këtë, duhet patjetër të bësh analizat në thellësinë e gjak, kur aty del që sheqeri i gjak ka një rritje të lartë dhe organi pankreasi, që është një organ që prodhon insulinën, pra do të thotë që nuk funksionon mirë dhe kështu që menjëherë duhet shkohet tek mjeku kompetent për të marrë mjekimin e duhur dhe për të bërë vizitat e eko dhe analizat, sepse kjo shkaktohet sidomos nga karbohidratet, sheqerët, dhe pastaj njeriu, pacienti pra hyn në një dietë të rigoroze që duhet ta ndjeki për efekt, pra që ta mbajnë në nivele. Po çfarë sillni ju si risi për gjithë publikun? Çfarë është ilaçi bimor? Unë përgatitur një ilaç bimor, Tisabim, me alkulatur, që është enkas për diabetin, që bën normalizimin e saj. Përveç se duhet shkoj tek mjeku kompetent pra që për të marrë mjekimin e duhur, unë si mjek alternativ e ndihmoj me këtë, pra paralel me ilaçet e tjera, se unë kam të drejtë të heq mjekimet e tjera të profesorëve që kanë dhënë insulinë apo ilaçet e kokra, tableta, por paralel me këtë për ta zbutur dhe për ta vënë në funksion pankreasi që të prodhojë dhe një farmase insulinë, pra kjo është pihet disa bim alkulatur, 3 herë nga 30 pika i gjysmë kupe dhe pihet mëngjes drejt dhe ndarë para buke, është tepër efikase. Si ndikon në organ, do në organizëm? Po, kjo është i shpejtë dhe efikase, nuk ka dhe skadencë, është me alkulatur, me alkohol, me ujë diseluar dhe me 8 bimë mjekësore që i morë në një mal, edhe është shumë efikase sepse zbret diabetin, sheqerin e gjak, nuk është e shonë në limitin e duhur, e mbanë stabil duke pasur parasysh. Nëse është një diabetik i riksa sa po ka filluar, do thotë kjo normalizon më shpejt. Nëse pacienti vjen pas disa vitësh, do thënë edhe është me trajtim të ilaçet kimikate dhe vjen për disa, edhe kjo goxha e ndihmon, por mirë është që ata që janë fillestarë kanë një diabet 180, 200 dhe 250, pastaj ka pacienta me diabet të lartë, që është 550, 600 herë më radhë, që përdoren dhe insulinat, por paralel dhe është ndihmës. Se këtu në mes ka hyrë një mjekësi tjetër që quhet mjekësia alternative bimore që ndihmon duke shumë në këtë. Doktor, un kam tezën time që vjen nga diabetesi duke na ndjek në këtë moment dhe më tha, të lutem shumë pyet doktor Hysni, un tha, a ka ndonjë çaj për diabetin, çfarë lloj çaji mund të pi ajo për sa i përket diabetit? Po, domethënë përveç këtyre ilaçeve apo do të çaj? A ka ndonjë lloj çaji për diabetin? Po, do të tregoj tha, edhe çaj. Për diabetin ka shumë ilaçe, shumë bimë që ndihmojnë, sidomos thotë gjethet, është një metodë kanadeze, thotë gjethet e njoma të domates. Të domates. Gjethet e domates, merre një grusht nga gjethet e domates, nuk ka në një gërmatur, një grusht, zihen në 1 litër e gjysmë ujë për 20 minuta dhe pihet gjatë ditës 2 gota në ditë. Është mrekullues. Gjethet e manit bardh, gjethet e manit të zi. Bamjet, kur i zime, i gatuajnë bamjet, lëngun i bamjet, që është përkryer për këta diabetin, pastaj lëngu limonit, ka shumë metoda tjera, thotë që bën një kombinim reseptoral të disa bimëve, por pacienti duhet të konsultohet edhe me mjekun për kombinimet reseptorale. Unë kam të drejtën dhe mund të uzoj ilaçin tim që e kom bën me disa bimë që e ka të gatshme, pastaj me metodat e tjera në kushtet e shtëpisë, përdor thash këtë. E kuptoj. Doktor, përveç se ne do flasim tani edhe për sa i përket ilaçeve që ju keni për uljen e tensionit? Po. Ky është ilaç për tensionin. Unë do ftoja të gjithë ata të cilët kanë një
smundje dhe duan një lloj kurimi alternativ, mund të më shkruajnë në këto momente edhe për 10 minuta të fundit tek Besmir Metani në Instagram. Unë do ta mbaj në kontroll nëse ju keni një pyetje për diçka që vërtet ju shqetëson, sepse doktori Hysniu ka qenë gjithmonë i gatshëm. Ndërkohë që ne sqarojmë për gjithë ata të cilët kanë presion të lartë të gjakut, pra tension të lartë, si mund ta kurojnë nëpërmjet këtij ilaçi që doktori Hysniu realizon. Besi, desha bërë një shtesë këtë diabetit dhe fillim të tu. Atëherë, një shkencëtar i madh francez tani ka prodhuar një ilaç bimor, 6 bimë miksore, pra 6 vajra esencial të bimit, në një vaj të përbashkët, që është i përkryer për diabetin, dhe thotë diabetin 10 vjeçare këtej e kthen, e çon me pushime të përhershme. Pra do thotë që ka dalë një vaj me 6 bimë mjekësore që është i përkryer, që është enkas për diabetin dhe pihet vetëm për një vit. Dhe e heq komplet. Dhe diabeti këtij detyron thotë pankreasin, e rigjeneron, dhe unë e kam përdorur tek pacientët dhe janë çuditur mjekët diabetik për pacientët vetë si është e mundur që pankreasi juaj është rigjeneruar përsëri. Po. Pra këtë ka bërë një shpik francez, kurse ky ilaçi që thash unë është ilaç ndihmës që ndihmon paralel me ilaçet e tjera. Kurse ky ilaç është për tensionin, zemrën, stresin, ankthi dhe pagjumsinë. Stresi dhe ankthi janë mbi 350 milionë njerëz në botë që vuajnë nga ky problem dhe shkaktarët e kësaj janë papunësia, paraja, kushtet ekonomike, tërmetet, katastrofat, tsunamet, pra gjithçka që janë frikë për njeriu, pra ka ndrojtje dhe i shkakton një problem, sidomos tensioni, luhatet e tensionit e lartë, pagjumësitë, nervozizmi e tjerë me radhë. Janë 8 bimë mjekësore që kanë bërë disa bimë alkulatur që pihet 2 herë nga 30 pika me mëngjes dhe darkë dhe ndihmon shumë edhe para nga njerëzit që vuajnë nga para infarktit, e iskemik cerebral, që bën dhe shpërbërjen e gëlqerosës të enët të gjakut, sepse sëmundjet e zemrës janë të shumta dhe ata janë shumë problematike dhe gjëja më kryesore ato bllokojnë enët e gjakut, pra kalcifikimin e enët të gjakut. Meqense kjo ka 8 bimë mjekësore dhe është me alkolatur, me alkool, dhe është shpërbërës i shpejt i enët të kalcifikuara ose të gëlqerosura. Dhe duke e përdorur këtë, unë e marr në çantë dhe makinë, kudo që udhtoj në makinë, sepse kur jemi tensionuar të stresuar në makinë ashtu, e pi nga një kup nga kjo, bile ku më thonë italianës herën tjetër, sepse bën çlirimin të relakson nga truri dhe të mban në gjendje të fortë. Për shembull, jeni udhëtim të gjatë me makinë këtu në Kosovë, në Maqedoni, unë bi një kup nga kjo dhe relakson gjithë trupit, pra më kaloj ata stresin. Anktin, pra pak fjalë, ka një moment dridhje që njerëzit e ndjenë dhe thonë po dridhje. Kur je i stresuar në timonin makina, në punë apo ka fluksi i madh, fluksi i tjetër me radhë, pra relakson dhe sepse njerëzit shpesh keni dëgjuar që thotë një njerëz i moshës 45 vjeç, domethënë vdiq nga infarkti pa patur një problem. Ai ka patur një problem, por nuk mundet të shfaqet sepse njeriu që vuan nga problemet e zemrës, një muaj para i paralajmëron, jep shtrëngesat e gjoktit, dhimbje ndërmjet shpatat dhe mpirje të durvet. Edhe e thonë që nga që dhe shqiptarët nuk i bin nga mbrapa, nuk bëjnë analizat dhe neglizhojnë veten e lënë mbastore. Ideja është bëjnë analizat e gjitha. Ideja është për gjithë publikun. Ky ilaçi që ju keni sjell, pra, çfarë bën për personat që kanë për shembull shtrëngim zemre? Po para kjo qetson zemrën. Okej. Kjo ul presionin e lartë të gjakut. E qetson automatikisht në momentin që ti e pi, apo ka efekte, pra do ta marrësh për një kohë gjatë? Jo, kjo është qetësues mirë. Ishte një person aty afër klinikës sime tek pjaca, piu një kafe diku USB, ulit ai presioni i lartë të gjakut, pastaj i urrit presioni në radhë kishte pas një toksikozë për një elmim nga kafe, nuk e di, dhe i dha një çrregullim. Sa e sollën aty, i dhash një kup kështu. Edhe për 5 minuta hapi sy, tha, çfarë bëni, tha, bëri magji, jo, thash ilaçi, jo unë. Pra persona që kanë probleme me zemrën. Po, është shpejt dhe efikas. Tensionit të zemrën, për stresin, për anktin dhe për pagjumësi. Njerëzit që kanë një gjumë jo të rregull gjatë natës, para gjumit, pra prandaj pihet një kup para natës. Për shembull, kemi pas raste edhe ne që jemi stresuar nga puna me ngarkesë të tjera më radh, kam pirë një kup në darkë. Ka efekte anësore? Jo, nuk ka. Nuk ka fare. Këtë mirë kanë që nuk kanë efekte anësore dhe është i shpejtë dhe efikas. Dhe pastaj pacienti e mban për një kohë të gjatë për të trajtuar veten, siç janë sepse
nuk kam të drejtë që të heq ilaqet e profesorit kardiolog që i ka thonë, por paralel me këta që ai qetësohet më shpejt dhe të shpërbën të gjakut që janë kalcifikuar dhe të gërshërosa. Doktor, kam një pyetje, meqense këto 5 minutat e fundit po ja dedikojmë publikut. Po, patjetër. Për gjithë ata të cilët kanë një pyetje pra ndryshe nga ose edhe për këto, akoma shumë ekstra, por edhe për gjithçka tjetër, mund të më pyesin në Instagram Besmir Metani, mund të na shkruajnë në këto momente. Dhe është Mile Gjoni, e cila thotë: "Përshëndetje, doja t'i bëj një pyetje doktorit. A është normale kur një person e ka diabetin 140, a mund të quhet ky person me diabet, ka nevojë për kurim?" Diabeti 140 nuk është shumë problematik për arsye sepse janë arritur shifrat të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, pra nga streset e përditshme dhe ka qenë deri 150 dhe ka shkuar deri 140 dhe nuk do shqetësuar se ky quhet një diabet stresant. Dhe vetëm këta pa hyrë tek preparatet e tjera, ilaqet e tjera dhe çaret që përmendëm më sipër, ai qetësohet, përmirësohet dhe nuk ka nevojë dhe duke mbajtur një dietë të vogël dhe asgjë tjetër. Okej, ky ishte një pyetje pra që ka ardhur aktualisht, ndërkohë që do të mirpresim pyetjet e tjera, por mund të vazhdojmë të themi. Pyetja ime pak më herët ishte, doktor, për sa i përket atij ilaçit që ka të bëjë me tensionin dhe gjakun dhe zemrën po ashtu. A krijojmë neve një lloj imuniteti kur mësohemi me këto ilaçe, domethënë ndikon në imunitet të bëjë në sensi që trupi jonë, organizmi jonë të mësohet me ato dhe ta përkojë gjithë kohës, varësi. Ti thu varësi, jo imunitet. Se imunitet, njeriu ka nevojë për imunitet rreth, po për varësinë, jo, nuk krye varësi. Këta pije kur dush, e lën kur dush, dhe nuk është si ilaçet antidepresive që i lën, është një thikë me dy pref, sepse nuk mund t'i lësh kur të duash, po vjen me ulje të dozës e tjerë me radhë, ose me ngritje të dozës për të stabilizuar veten. Kurse ilaçet bimore që janë pa efekt tensore, i fillon kur dush dhe i lë kur dush. Çfarë përbërje ka? Thash, 8 bimë mjekësor i morë në malë të Bullgarisë, edhe me ujë të distiluar, me alkool ushqimor, i pregatis, edhe nuk kanë dhe skadencë, prandaj i bërë këtu, sepse nuk është me zgjirje se avullon, 30% të qarit avullon, 70% mbetet, ato mund të konsumesh mërëna 3-4 ditë duke rujtë në frigorifer dhe nuk zjadë më shumë, kurse këto, sot e 20 vjetë, sepse alkooli, rakia, vera, nuk skadojnë, pra vetëm forcohen. A kuptojnë, nuk prishen kur, kjo është ideja. Jenë ca formulet e Kalifornisë Amerikës që i kom zbuluar para ca kohësh edhe më ka interesuar sepse janë edhe si ilaç të fuqishme edhe nuk kanë skadencë. Okej, për sa i përket moshave që ti ja sugjeron ta pinë. Po, atëherë, mund të thejmë për moshën 18 vjeçë sipër edhe kur kanë pa gjumësi për shkakun bie fjala? Po, për ilaçet e tensionit të zemrës nga mosha 6-18 vjeçë lart, pra ose 18 vjeçë lart, përdoret pa problem. Kurse për ilaçin e diabetit përdoret edhe qysh tek mosha 12 vjeçare. Do më thënë ky edhe nëse ka dhe fëmijë me diabet. Edhe nëse nuk ka diabet apo sepse ke ilaçi i tensionit të zemrës, pra nuk hynë moshat më të reja më, sepse tension, zemrë, stres, ankth dhe pagjumësi kanë mbi moshën 18 vjeçë. Edhe jo në këtë moshë. Mund të jenë rastet rralla, kurse për diabetin përdoret edhe moshët e vogël, sepse ka fëmijë që lidhin me diabet, janë të trajtuar nga mjekët diabetik me insulina, me ilaçe të tjera dhe mund ta përdorë çdo kush pastaj. Okej, në rregull, mirë. Vetëm me doza më të vogla. Neve jemi në fund. Hermes, ti ke ndonjë hall tjetër në shqetësim? Jo, ja thash, vetëm hallin e tezës që kisha që donte për çajin, tezës durrësit, sa ja von pak nga diabeti. Ka denonsën e Dajas Gonin, ajo ka 500-600 pa akurat me insulinë është gradë e fundit. Edhe denonsën e Dajas, edhe tezën, ja ku i ka ilaçet vin timorën, sepse është një ilaç tepër efikas, të shpejtë dhe ndihmon pra për të rregulluar pankreasin, gjendjen e pankreasit, për ta stabilizuar dhe një farmaci për paralel me ilaçet e tjera që ka. Shumë bukur. Mirë atëherë, doktor, unë të falenderoj. Edhe ju falenderoj shumë të ishte kënaqësi që të kishim dhe të kemi shpesh herë, sepse dihet që tani kemi filluar edhe sezonin e të gjithë virozave të ndryshme, për sa koha do jetë ngrohtë dhe ftohtë njëkohësisht, njerëzit do të kenë probleme, ashtu sikur kanë qenë javët e fundit me dhimbje fyti, me të vjedha, me gripe e tjera. Patjetër fillon sezoni dhe ulet temperatura, do të ketë edhe ftofje, shira të tjera me radhë. Po, derisa të ketë një temperaturë konstante, do që të ketë një rregullim. Mirë atëherë, unë të falenderoj, të uroj pashtu një fundjavë të këndshme. Hermes, faleminderit që ishe sot sërish me ne në studio kësaj herë, një luks të ndëruar për ty. Ndërkohë që ju kujtoj që mund të vazhdoni të na ndiqni me kënaqësi, ashtu sikur edhe për Dajanën që është në udhtim, besoj se tashmë në fluturim. Në Dajana Vispo Shabani, Besmir Metani, do ishte shumë kënaqësi t'ju kemi në Instagram, po ashtu edhe Hermes Nika, edhe doktorin Hysti Dankshi mund ta kërkoni automatikisht në Facebook ose në Instagram dhe për çdo pyetje tjetër personale dhe për një zgjidhje mund ta pyesni ose pranë pjatës aty ku ka dhe laboratorin ku realizojmë këto. Po, okay. Besoj se din gjithë njohin gjithë.
Unë ju falenderoj, ju uroj një fundjavë sa më të bukur, shpresoj që kur takohemi të jeni sërish po kaq mirë sa ju gjetët dhe sot. Faleminderit gjithëve.